Përshëndetje. Si e shihni projekt buxhetin e vitit 2022 në një këndvështrim të përgjithshëm? Po, pak a shumë në linjë me angazhimet që kjo qeverisje e tretë, ky mandat i tretë i Partisë Socialiste ka marrë, siç e dinë të gjithë, edhe në programin që paraqiti përpara disa kohësh, përpara disa javësh. Rritja 6% e pagave të punojse të sektorit shëndetësis, apo të arsimit të ullëtëve të mesën, pra jo ati universitar, ka qenë situash e planifikuar e programuar në rritjen rreth 20%, 30-20% që ishte premtuar për këto 4 vitet e ardhme. Kështu që duke bërë edhe një mesatare të rritjes çdo vit me nga 6%, duke llogaritur që është një bazë gjithnjë çdo vit të më e lartë, shkohet në atë premtim që mund ta konsiderojnë pas 4 vitesh nëse do arrin të mbajnë kuptuar gjithnjë prej rreth 40% rritje në këto sektor. Po kjo nuk është kryesorja e një buxheti shteti. Kryesorja e një buxheti shteti është sprova për të rritur të ardhurat, dhe aty është situa sfida kryesore e një qeverie, të qeverisje të përgjeshme për qytetarët e vet, dhe për të përmbajtur shpenzimet në ato shpenzime kryesore në mënyrë që të ulet ajo që është problemi kryesor i financave tona publike sot, e dimë të gjithë, borxhi i jashtëzakonshëm, borxhi shumë i madh publik, ai deklaruar dhe ai pa deklaruar gati në nivelin e 100% të prodhimit kombëtar, që i kemi diku aty ke 12.7-12.8 miliard euro. Ai deklaruar kuptohet është në nivel të 80%, rreth 10 miliard euro, po detyrimet e prapambeturat, pagesat e shtrira në kohë për projektet e famshme 3P-t e bëjnë të kapit gati gjithë prodhimin kombëtar tonin për një vit. Zoti Çocoli, nëse mund të bëjmë një krahasim, ju përmendët edhe më herët programin e elektoral të Partisë Socialiste gjatë zgjedhjeve. Ky buxhet i përgjigjet më tepër programit elektoral të Partisë Socialiste apo nevojës për daljen nga kriza post-pandemi, por edhe së fundmi kriza energjisë elektrike? Faleminderit për këtë pyetje. Mendoj se përgjigja anon më shumë nga e para, pra nga fitimi pik dhe zgjedhore. Është një qeveri, edhe ky mandat i tretë na ka mësuar që praktikisht të jetë sikur pas një dite ose pas pak orësh do të ketë zgjedhjet e përgjithshme. Pra është gjithnjë në ethet e fitimit të pikëve me një lloj situash klime, sikur ke gjithnjë një periudhë prak zgjedhjesh. Kjo ka të mirën e vetë në kuptimin e përgjegjësisë ndaj qytetarëve për t'i kënaqur ata, por nga ana tjetër duhet parë pak edhe afatmesëm dhe afatgjatë. Kjo është ajo çfarë thotë dhe progres raport i Komisionit Evropian, Qeverisë së Bashkimit Evropian, i publikuar para pak ditësh, i cili shkon në linjë dhe me rekomandimet dhe shqetësimet e Fondit Monetar Ndërkombëtar, sërish për para më pak se një javë, ishte edhe deklarata për shtypje emisionit të fundit. Çfarë thonë ata? Ata thonë që duhet në ratë partë kesh një strategji si qeveri, afatmesme dhe afatgjatë të rritjes së të ardhur, rritjes e qëndrushme të ardhur, sepse parat nuk mjafton gjithnjë të sigurosh nga borxhet e reja që merr. Ne dim që do të emetohet shumë shpejt, pra do të marrim borxh të ri, ajo që quhet Eurobondi 5, ndoshta në nivel 500-550 milionë euro, vetëm një vit pasi morën të katërtin, ju kujtohet besoj, në vitin 2020 në Korik 650 milionë euro. Pra nuk mund të mbash të gjitha këto angazhime. Të mbash në nivel të lartë të investimeve publike thjesht duke marrë borxh të ri. Duhet se zbën të përmirësosh atë që quhet se tua shtylla bazë një ekonomie, një qeverisje të përgjeshme, një bilanci që e ka kërkuar qoftë FMNJ-a, qoftë edhe raporti i fundit i progres raporti 2021-shit i Bashkimit Evropian, a që quhet bilanc primar. Pra të ardhurat kryesore që ti merr si qeveri për një vit, flasim për projekt buxhetin e vitit të ardhshëm, të do të kalojnë shpenzimet që kryen. Të buxhet primar nuk e shoh shumë tek angazhimet e deri tanishme të qeverisë, sepse duhet se s'bën të provoj të heqë disa pikë zgjedhore. Cilat janë këto pikë zgjedhore? Për shembull, të provoj të zgjeroj bazën tatimore. Ne e dimë të gjithë që premtimi para zgjedhjeve të 25 prillit ka qenë që për 10 vjet deri në 2029 të gjithë biznesit të vogël do të zgjerohet TVSH-ja dhe tatimi mbi fitimin. Kto çfarë bëjnë? Kto bëjnë që të ngushtohet bazat tatimore. Ndërkohë që ti nuk mund të sigurosh para më shumë aq që të duan për projektet që ke, për ushtimin e pagave dhe pensioneve nëse nuk ke mjaftueshëm para nga të ardhurat nga burimet e tua të brendshme. Zoti Çocoli, cilën
politik të buxhetit vlerësoni dhe cilën e kritikoni? Unë bashkojmë me atë kritikat të Progres Raportit dhe të FMN-s, kur thuhet që duhet kemi si qeverisje e përgjeshme dhe qytetarëve një strategji qoftë afat mesme, qoftë afat gjatë, të atyre që quhen investime publike. Pra në qoftë se ti e ke ndërmend tunelin e Llogaras, shumë mirë që e ke, por duhet të tingëlloj brenda angazhimeve të shtrira në kohë. Duhet të di se ku do të gjesh parat për këtë tunel, apo për shumë aktivitetet të tjera të, si thua, përshëndetësen në nivel të çfarë mund të sjellin pas 4, 5 apo 10 viteve që do fillojnë të jenë operacionale, për shumë le të themi, atë aeroportin ndërkombëtar të Vlorës e Merat. Por ama duhet të kesh një strategji ku të mbështetesh. Çfarë mendoj unë të bëjmë me këto para të harxhuara, ku do t'i gjejmë këto para, pa shtuar borxhin. Këtë qasje shikoj pak në këto momente në planifikimet për projekt buxhetin, për buxhetin e vitit të ardhshëm dhe të viteve të tjera. Pra, ne duhet të shikojmë atë që të thotë Progres Raportit dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar. Nga një janari 2023-shit duhet të jemi me buxhet primar. Pra, duhet të kemi me një balans të fortë të rrisim shumë atë që quhet të ardhurat buxhetore dhe menaxhimin e këtyre. Dhe të ulim informalitetin, se s'po duket asgjë kundi. Ne kemi rritur informalitetin. Pandemia na detyroi të rrisim informalitetin. Kemi më shumë punonjës në të zezë. Kemi më shumë mos deklarime të ardhurave nga ana e bizneseve. Këto janë gjërat që duhet na shqetësojnë tani. Krahas shpenzimeve për ndërtimin që janë të natyrshme që do të bijojnë, por duhet të shikojmë shumë me kujdes disiplinimin atyre që quhen PPP, sepse kontratat që janë lidhur për to, flasim ndoshta për mbi 80% të atyre 227 marrëveshjeve PPP që përmend edhe raporti i Fondit Monetar Ndërkombëtar, janë kontrata që riskun e ngjecin tek buxheti i shtetit, tek paraja të gjithë neve. Kjo është për sa i përket asaj që shikoj pak në prioritetin e kësaj qeverie edhe për këto vitet e ardhshme. Uroj që realisht jenë përgjeshëm, të përgjeshëm dhe të nisin këto reforma. Për sa i përket asaj që shoh dhe e vlerësoj, e përmenda pak më përpara, është dëshira për të investuar në ato që e rikthejnë shpejt investimin, pra projekt buxheti shpresoj dhe do jetë i përqendruar tek investimet në bujqësi, tek investimet në turizëm për të ndihmuar në mënyrë makro sektorin ton turistik, por krahas kësaj shikoj pak para të hedhura për çfarë? Për ato që quhen startup-e, si thua ekonomia e së ardhmes, fintech, pra të gjitha ato që të krijojnë mundësinë për të rritë tanë, të qëndrojnë në Shqipëri duke punuar edhe për jashtë shtetit me projekte të ndryshme, kontrata që mund të marrin nga puna në distancë. Këto gjëra i vlerësoj, por doja t'i shikoja më mirë të përkthyera në fonde specifike të buxhetit tonë. Mirë, zotit Ocoli, unë ju falenderoj për bisedën që zhvilluam në studion e lajmeve në Euronews Albania. Ju uroj një ditë mbarë.